absolutie objektive. Jo, s'është pranuar në një akt i ri ekspertime, është akt i vjetër i ekspertime. Gjykata hodhi poshtë, por më lejoni që vazhdim të asaj që tha zoti Visha, do t'ju them që edhe sot u pa qartë që prej 16 vjetësh vazhdon një persekutim sa personal dhe familjar në kundërshtim me ligjin, me qëndrime deklarime politike, se fatmir me diu ka qenë shkaktari që shpërteu Gërdeci. Dhe si pas akuzës unë duhet dija se ku ishte Gërdeci, qa bënin ushtarakët, kush ishin rojet, kush ishin punëtorët, si bëj demontimi, sa ishin distancat e kështu me radhë. Dhe ata që kanë mbështetur këtë qëndrim prej vitesh që sot janë pushtet, kur prokuroria i ka thirrur në akuzë, nuk njohin as bashkëpunëtorët e vet dhe nuk kanë as përgjegjësi për firmat që kanë hedhur. Ndërkohë që unë dhash dorëheqje si ministër, lëshova imunitetin për drejtsinë. Dhe për më tepër se kaq, dua të theksoj që dorëheqja ime ishte një akt moral, por nuk mund të keq përdoret për interesa dhe manipulim politik të këtij procesi për të krijuar një situatë ku patjetër duhet ketë një kokë turku. Në të gjithë këtë situatë, po ju them që është provuar tashmë. Në të gjithë procesin që kemi zhvilluar katërcifrisht, se ministri nuk ka lidhje me shpërtimin dhe gjithë pasojat e shpërtimit në Gërdec. Këtë e ka vendosur e ka deklaruar gjykata dhe prokuroria së bashku. Po le ta bëjmë qartë, do desha për gjithë ju, median që ju falenderoj sinqerisht, por dhe për opinionin publik, se për çfarë akuzohet ministri? Se shumë njerëz thonë që akuzohet për shpërtimin e Gërdecit. Jo, ministri akuzohet për shpërdorim detyre. Pra shkelja me dashje, me veprime apo mos veprime në kundërshtim me ligjin, të cilat kanë sjell pasoja apo përfitime personale apo për të tjerët në dëm të interesave të shtetit. Nuk është provuar asnjë dashje nga asnjë dëshmitar, asnjë provë. Nuk është provuar asnjë përfitim personal dhe pse jam hetuar në gjithë botën për çdo gjë, edhe për gjëra të cilat ndoshta në një shtet normal nuk do të duhet të zhvilloheshin. Nuk është provuar asnjë lloj dëmi ekonomik për shkak të veprimit të ministrit të mbrojtjes. Kam deklaruar që në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare, 3 ditë, 4 ditë mbas ngjarjes, përballë presidentit të Republikës, prokurorës përgjithshme, edhe kryeministrit dhe autoriteteve të tjera, që në qoftë se do gjeni një kontakt personal timin, të familjarëve të mi, apo edhe të stafit tim, me ata që zhvillonin këtë proces në Gërdec, atëherë merja përsipër të gjithë përgjegjësinë ligjore. Gjë që është vërtetuar katërcifrisht që ministri nuk ka asnjë marrëdhënie dhe asnjë kontakt. Pyetja është e thjeshtë, çfarë lidhje ka dëmi ekonomik që pretendon prokuroria me shpërtimin e Gërdecit, që të vazhdojmë të flasim Gërdecit? E ka përjashtuar vetë dhe prapë vazhdon me të njëjtën situatë. S'ka asnjë lidhje ligjore dhe nuk ka as edhe një lidhje shkaksore. Po ashtu te akti i ekspertimit, siç tha dhe avokati, janë thirrur për të bërë ekspertin përfaqësues të KLSH-s dhe auditit të Ministrisë Financave. E kanë të ndarluar me ligj. Për më tepër nuk kanë as certifikat eksperti dhe as certifikat auditusi. Biles në aktin e ekspertimit nuk kanë firmosur si ekspert, por si përfaqësues të kontrollit lartë shtetit dhe auditit të Ministrisë Financave, lutem. Dhe po ju them edhe një gjë thjesht, kontrolli i lartë i shtetit dhe auditi kanë bërë kontrole në Ministrinë e Mbrojtjes dhe nuk kanë gjetur as edhe një lloj shkelje. Për çfarë më akuzon mua prokuroria? Të cilën e merr copy paste nga këta ekspert të paligjshëm dhe të paliqencuar. Se kompania SAK nuk është regjistruar në tatime dhe ka shmangur pagesën 4000 euro. Unë nuk kam qenë inspektor tatimesh që të mbuloj këtë fushë. Është thënë që nuk ka leje mjedisi kompanie. Unë jam bërë ministër mjedisi në ditën 2009, por nuk kam qenë në një.